Ditën e sot me Këshilli Bashkiak Durrës zhvilloi një tjetër mbledhje të jashtëzakonshme me mjetet e komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishin përcaktuar dy projekt vendime, të cilët u miratuan nga antarët e pranishëm në mbledhje. Konkretisht, u miratua vijimi I procedurave të prishjes së detyruar të 10 pallateve dhe një shtesë anësore në qytetin e Durrësit në zbatim të ekspertizave të thelluara të hartuara nga Instituti I Ndërtimit Tiranë, si dhe rindërtimin e objekteve të miratuar për prishje në të njëjtin trual. Ndërsa vendimi dytë I miratuar ishte prishja detyruar e ndërtesës së administratës së njësisë administrative manës Bashkia Durrës për shkak se është dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e datës 26 nëntor 2019 dhe përbën rrezik shumë të lartë për jetën dhe shëndetin dhe është rekomanduar të prishet. Kjo sipas akt ekspertizës së thelluar të kryer nga Instituti I Ndërtimit Tiranë, si dhe miratimin përheqje nga lista e veçantë dhe pronave të paluajtshme publike dhe kontabilitetit të ndërtesës së njësisë administrative manës. Kjo është mbledhja dytë e jashtëzakonshme zhvilluar në dy ditë rrallazi nga Këshilli Bashkiak Durrës, mundësuar nga mjetet e komunikimit elektronik.